Kam përshkuar rrës 70 km disa ministra dhe vetë kure ministri për të ullur në borën e një shtëpije në fshatin rëshnik të beratit. Arsua është për të thënë të gjitha tyre që jetoj në fshat, bënë si kure familjari i kësaj banese. Në fakt nuk është një shpi, është një model. është një model që ne duham të ashtrim në sa më shumë fshatrat Shqipëris. është një model zhvillimi i ekonomisë së fshatit dhe i ekonomisë familjare që kombinon bukurin naturore, trashgimin kulturore me gjith traditën e mikëpëritis. Bështetja me para është garantuar për ata që duan të zhvillojnë agroturizmi në shtëpit e tyre, tha kruje Ministri Rama. Tu është shumë budi konkret që 80.000 dolar ne i kemi dhënë si bashkë financim për të bërë gjithë të transformimit mëthë tu dhe jo si kredi, por dhurat në mbështetet e një projekti, janë 10 milion që janë në dispozicion të programit e një shimë fshatrave. Kjo është edhe shtëpia e parë që u certifikua pas një viti që njësit të zbatohet projekti një shimë fshatrat. Da një përgale e fjallën Ministri të të ardhënës, Benik Lëzgjusht, specialisë i onë për i të ardhënës, kështë shëftë ardhënës faktarëve që keni projektuar ju kryeministër dhe një vit më parë kur ne filluam të gjithë problematikat e 100 fshatrave dhe agroturizmit ishte si një ide e parë që të shtën në Shqipëri po sot me dhënien e parë të certifikatës fiskës ne e bëm gjën reale. Pra, mbas një viti punë sot një projekt edhe një ide dhe një leci që shkon drejt për drejt për ta që merën më agroturizm është reale. Si një zonë që nuk jep shumë vota për partijin socialiste, kërë ministri me busqeshje u kërkoj të vazhdojnë me zgjedhje në tyre politike. Shqy që farim dejt, nga ju që i përket saj kategorie, vazhdojnë i dhe një votën në osum, ne këtu në keni rëndësi ka bashkërisht të zhvillojmë bujësin, blektorin, në qimë fshatrat, ti bëjmë pastaj njëmi, e këshume rrasë, e këtu do jemi. Juve, Votën edhe ma i lumi s'ka problem se i kemi mjaftu shmërisht sa në duen që t'ju mbajmë dhe juve me punë. Shumë për imderit.